Tërmeti shkatërimtar i fundit të orë 2019, la pas tre shumë banorë të qytetit të Durrësit, të cilët kanë gjetur një formë për të strehuar. Çifti Sejat e Sherife Fezga jetojnë në çadër që kurbanesa ju dëmtuar rënd një vit më parë. Ky është dimri i dytë që duhet të kalojnë në këto kushte, pasi nuk është gjetur një zgjidhje për këtë familje. Fillimisht kjo banesë u vlerësua pa banueshme, ndërsa më vonë me nivel dëmi DS2. Ky fakt ka krijuar probleme për këtë familje, e cila nuk mund të jetojë në banesën e dëmtuar pasi ka frikë. Ka kaluar një vit dhe fëmijët janë detyruar të mërgojnë pasi nuk kanë ku të rinë. Tani në çadër jetojnë vetëm 3 vetë nga një familje madhe që ishte më parë. Ditët me shi janë shumë të vështira për ta. Çadra e fut shiun brenda dhe uji shqetëson tepër. Kemi një vit që ku ka rënë tërmeti. Situata është shumë e vështirë. Njerëzit u flën dot brenda në shi, në shujon neve në çadër që ftofët është. Gjendja jonë sot është ja, shit dy pensionista, po vjen dimri prapë, u bë një vit. Një dimër e kaluam. Tani erdhi dimri tjetër, fillon janari, dimri është më i ftohtë. Ndërsa ditët po bëhen më të ftohta, ata janë të detyruar të jetojnë në çadër, ndërsa kërkesa e tyre është një shtëpi për të jetuar, pasi në këto kushte është tepër e vështirë. Mua në kohën bashkim, më thamë një kemi njësë dokumenta në Tiranë, edhe akoma për gjithë s'po vjenë. Edhe fëqinjët e tyre shprejnë keqardhjen për gjendjen në të cilën ata ndodhen. Na vjen keq ne si komshi, vetëm se s'kemi të ardhura, ta rregullojmë neve shtëpinë. Këto çadrat deri këtu ujë, kanë zemër këto njerëz, atë kanë zemër këto. Ku është ti? Ku e kemi ministrin? Ku a ministri? Ti boj se gjenaf prej Zotit me karrocë jetojnë. Ku është ti? Kjo nuk është e vetmja familja në Durrës që jeton në çadër në kushte të vështira, ndërsa burokracia është bërë pengesë që banorët të gjejnë të drejtën e tyre. Ne kërkojmë të na bëhet shtëpia, të futen brenda, këtë kërkoj. Na shteti asgjë më shumë.